Arlind, sot Edi Rama në intervistën për Deutsche Welle deklaroi se drejtësia ka punën e saj dhe ne kemi tonën, duke u përpjekur që të lajë edhe një herë duart nga përgjegjësia për korrupsionin e Belinda Ballukut, njësoj siç ka bërë më herët me Erion Veliaj dhe me Arben Ahmetajn. Si e komenton ti këtë? Unë kam përshtypjen që Edi Rama dhe kur të jetë vetë me pranga nduar, do të thotë drejtësia të bëj punën e vet, unë do vazhdoj të qeverisë Shqipërinë. Po i futen në burg ministrat kryesor, personazh kryesor politik i këtij vendi, cilët kanë vjedhur jashtëzakonisht shumë, mirë po nuk duhet harruar, asnjë prej këtyre nuk mund guxonte të vjedhte pa lejen e Edi Ramës dhe pa kontribuar financiarisht dhe politikisht për vetë Edi Ramën. Kështu që uroj që hetimi ndaj Belinda Ballukut të jetë i thellë, të jetë i plot dhe të nxjerrë në patë gjithë zinxhirin e komandës korruptive dhe sigurisht edhe zonja Balluku të përfundojë në burg e të rri sa më gjatë jetë e mundur, po edhe Ramën ta marrë me vete dhe më në fund në Shqipëri të fillojë të vendoset drejtësia. Faleminderit.